Është, gazetore... I kanë ato që janë në, në pushtet, janë, gazetarët e pushtetit ose ja. gazetarët e tjertë cilët... Rëpik 7 Po, një farë koeficienti. Po, për në dryshe, një farë, le të themi, qënë të vitrine për ndodhë dhe këtu në, <laughs> në, në rritin e pagave, sepse dikush për thot që është hera e tre që për rritin paga, dikush për thot që realisht është krejt plan për zgjede e arshme, kryministri për thot që nuk kemi faj në fillim të vitit që do t'i rritin pagat edhe për këtë arsye nuk kemi faj edhe që kanë që lusë gjedit në, në shkurt, ofër aty, ofër janarit, për atë arsye. Së është e menduar kështo është, të eshte mërëzi o. elektorati me qenë që me të knasur, që ka ndohë me popullin s'ka lidhja? Herën e parë, kur Krye Kurti për një konferencë për media reali është dje e mbajtë të zbashko me Hekoran Moratin, Ministrinë Finansave, e të regoj që e, është hera e tretë që po rritën paga. Atë herën e parë, po të tëtë 114 milion u shtuan në budget, mm -hmm. drejtuar punëtorve të, të shtetit. E dyta për kreun qeveritar, ishte ajo ngritja për 5 euro, e, që ndodhi 5 euro 6 euro, edhe nga 105 euro një, në 110 euro, vlera e koeficientit për të gjithë fun, punojnësit. Mirë po, e, disa vite, disa kohë më vonë, realisht, nga... E, në gështu bë rruga ose paga me 264 euro, e, për një muaj unë ngrit në 350 euro. Kras këtyre rritjeve që erdhën për pak muaj para zgjedhjeve, analistit edhe personat përgjezis, personat të cilët e realisht ka një mendim kritik, e cilësojnë si, si të jetë vazhdimësi për të mbajtur për të mbajtur për shtetin, anipse këto 4 vitit si pas tyre është përndohë vetëm e, ndimesa sociale edhe sigurisht në gjdo ngritje paget, po, që fajtë do të qofta jo 6 euro apo 100 euro, varet për mm -hmm. i koeficientit, i pak si zakonisht e, është Mr. Jasharaj nga zbashku i cili ka paralemru që së shpeti do të ketë edhe edhe kërje farë. Prej para lajmrimeve ti pak frigojme. Do shtë ashtë... Si do mos prindrit. <laughs> të prendrit, shkaku i, i fëmive, por edhe qeveria shkaku i numri të matë të zonëzve që gjende në vendin ton. E kësha lutë regjim për një material tjetër, pas kësaj e kemi edhe një tabeli, cila të regon edhe koeficientin se se ka qenë para, do më thonë, dje pak para konferencës për media, e më pas edhe e, është rritur koeficientin në mënyrën tjetër. Këto ishin 50, dhejtë që shumë të mira, por... <laughs> <laughs> të hekurosëra, <laughs> të hekurosëra, <laughs> direkt nga bankomati. E kemi apo nuk e kemi? Nuk e kemi, okej, okay, fatke nuk e kemi, por besoj që du ta kemi dhe du ta sfjegojnë, si së për atërsyë dhe e kemi njësë. Mirë, uh, do të lidhemi pas pak qastësh me kolegun ton, Valdrim. Valderin Doaci, që në lajmë lë, rotë nga pëja dhe kësaj rodhe, kemi loajme të hidhura. Um, ati është gjetur ditën e djeshme i vdekur një i ri që kërkoj tashë disa detë pasi familia kështë e humbur kontaktin me të që nga mesdita e sështunës, por kolegojon në i selë detajet, Uh, vetëm pas si ta shpallosim këtë tabela. Ja, tabela, tabela e famshme. Koeficientit tash po e shojmë të këtë mësusit, policit, infermjerët dhe ushtarët, mësusit me 5.6, 5.5, 5.0, 5.0 dhe 5.6. Baza, paga bazë e mësuesit ishte në 616 euro dhe me koeficientin e ri rritja si pas Ministrit Murati është 17.85% dhe i bijet për këthejmë në euro 726 euro është paga e re e mësuesit e, e policit do tjetë 660 euro e infermjerit 715 euro zjarë fiksit të cilët edhe këta kam para lajmë që nuk janë të knanqër dhe sigurisht do të dalin edhe këta në, në, në protest do tjetë 660 euro paga e re edhe ushtarët me 726 euro. Ani pëse rritja, po, po e shojmë që të tek policët dhe zjarë fiksit është 20%, më thonë në disa përqenë më shumë se sa so si më e mësë më dhe e kategorive tjera, përse rritë zjarë fiksit nuk janë të knaqër, sepse edhim kemi bëha intervjista dhe storje të shumë ta që nuk është vetëm paga problem të këzjarfiksit, po janë edhe kushtet, kushtet dhe punës, janë edhe mungesa e personelit. Puntorët. Definitivisht. Së definitivis. është, së ka puntorë? Jo, nuk ka punëtor. Një të të kemë mbetë pa zjarfiks. E të vërtet. Që kjo është paga shumë, e, paga e re, e këzofshin të gjitha ta që i është rritur paga edhe Do po prej janarit fillojnë, dhe më thonë muzë. Po fillojnë prej janarit. Disa prej janarit, disa prej korikot. Nako, po do të kjetë një. dhe rritit të tjera, apo jo, po, nga muaj korikot. Sigurisht që është oh. para edhe një gjithë e mm. në shka këtë po shojnë që edhe vetë jemi edhe familjarë dhe po shojnë që shporta e familjes veç është shtrejntu atë shumë që ndoshta ndoshta du duaj pse jo të edhe dy fishi i kësoj pagë në vend